تفوح روائح الريحان لا أزكى ولا أطيب ويشد الطير في البستان. لهت مسح بشامي dhe në cilat raste lejohet? Po, lejohet mesi bishami në të gjitha rastet, pa prjeshtje. Ska, do thonë kjo fjala për gratë, nëse kom kuptu mirë, e kom fjallën meshin bishami, nëse mirë, unë po përgjithë për dy pytjet e mundshme. E para, njëri o mundet më koni plagosëm, edhe e ka të lidhën fashën, zavojin, së mërëcin, dorë në kom, në kry, lejot me jetë mes, po lejot me jetë mes edhe shamis, dhe më thonë, edhe shamis, po e zojmë, po e zojmë. Një gru është qënë sabat, e ka falë sabajnë, ka marë abdes, qështë do të me marë abdes, ketë në regullë. O njësë për rrugë, ka namaz i drekës, nuk ka avdes, detyrohet me marë avdes në një vend, ku nuk mundet me hek shamin se kanë me pa njerëzit. A duhet me la krytë kur marim avdes? A banë me marë avdes e mës me la krytë? Pytje. A jenit sigurët? Edhe njerë për vjetë, a jenit sigurët? Po banë mbre po qënë për i provokaj, po me la krytë o farës, nuk banë ishë pa e la krytë, a vëtën. Dhe vëdhon, me lo kryt o farz, avdesi i ka 4 farze. Për shembul, a bën, për i për një pytje, provokative apet. Një njeri, ka shti u ngoj veç njere, s'ka shti të njere. A ka avdes kë njeri? Po, që shka? Dhe vëdhon, kjo gru, duhet me hek shamin për me lo kryt. Se zbon me bon avdes për lo kryt. Në këtë rast, masi s'mundet me hek shamin, atëherë merë mes. Dhe bëdonë, mbi shami, si kur marim mes ne, mbi qarapa. Edhe besoj që është e qartë kjo.